Po ky më fut, po për zotin më fut atë terrorin që më afrohet. Nuk e duroj dot. Kur më afrohet. Se mbaj dot. Adin, edhe kam shumë bezdi. Pjesën e kontaktit. Nuk e duroj dot. Afërsinë. Afërsinë nuk e dua. Kur më ngjitesh, më duket sikur po më mbyt. E kanë shumë të keqe këtë. Ta afrohen afër shumë. Nuk mundem. S'mundem më fut në presion kur më afrohesh. Është një lloj presioni, është vërtet. Është jo vetëm presion, më fut ankth, më fut presion, më fut mik se nuk dua. Mos më afro 1000 herë po ta them. Realisht kur debatosh, s'do të më afro më shumë se 1000 metër. Më rip drejt, a kupton, mos më hajde këtu. Nuk duhet të ndjej as frymën, as ajrin, as gjë. Hiç. E din. Edhe bëhem më ankthi. Më bankthi dhe dal në atë ndjesinë e stresit të marr frymë. Edhe më kap paniku, e kupton, hik vet. Të them hik, ti sikeni, hik vet se futem më zëfrymë. Mund me qitë edhe jashtë kontrolit kjo pjesë. Jo se më nxjerr jashtë kontrollit. Nxjerr. Se prap veten time do dal. Po, lëriz, apo kupton? Po prap ankthi, Nadin. Kur të më afrohet, e kanë shumë të keqe këtë. E kanë shumë të keqe, nuk se di, mund t'ja them 20 herë nuk marrin vesh. Është hiperaktiv për shto. Nuk ka lidhje me hiperaktivin, se mund t'jesh hiperaktiv dhe debaton ball për ball. S'është problem fare. Nuk më streson, nuk më acaron, hiç. A kupton? Thjesht vjen të hedhet presë, a kupton? Edhe hiperaktiv, edhe satirin e ka ashtu edhe ashtu afrohet. Kam problem afrimin. Kam e shumë stres e kam. E kam e shumë angst. Më fut në panik. Mos mu afrohet.